Në periferi të Korçës, deri para disa viteve, ka pasur dy fabrikatullash të cilat lëndën e pare kanë siguruar kryesisht në tokat e fshatit Qetrom. Prej 3 vitesh punon vetëm njëra nga dy fabrikat që lëndën e pare siguruan në tokat e këtij fshati. Nga marrja e dheut për tulla janë krijuar më e pakta 3 rezervuare të cilat në çdo moment janë rrezik për banorët. Burimet të siguruara thanë se vërtet pronarët e këtyre fabrikave kanë bler nga banorët sipërfaqe të mëdha toke, por asnjëri prej tyre nuk ka pasur leje shfrytëzimi. Burimi nuk tha, por nga ana tjetër nuk ka kundërshtuar faktin se pronarët e fabrikave të tullave pas shfrytëzimit të tokës duhet ta kthenin atë në gjendjen e mëparshme. Deri të shtunën, policia lokale nuk ka bërë me dije për nisje të hetimeve për persona që kanë lënë të hapura dhe motejt parethura këto gropa të mëdha, me dy të mbytur në njërën prej tyre.